Një iniciative shoqërisë civile ka vënë platformat e dy kandidatëve për kryetar të bashkisë së Durrësit përballë problemeve të rinisë dhe grave, për pamundur që të vërë përballë njëri tjetrit vetë kandidatët. Takimi i quajtur përballja e ofertës politike 2015, kontrata sociale, ishte parashikuar të fillonte në orën 11:00 në mjediset e Pallatit të Kulturës në Durrës. Në ato ore pranishme ishte vetëm kandidati e Partisë Demokratike Grida Duma, pasi përballja me kandidatin socialist Vangjush Dako ishte shtyrë për një moment tjetër. Dako erdhi rreth orës 13:30, vetëm pasi kandidati demokrate ishte larguar nga aktiviteti. Ky projekt i shoqërisë civile, i mbështetur nga Fondacioni Olof Palme dhe Qeveria e Suedisë, ka mbledhur grupe të ndryshme të shoqërisë civile, të cilët përmes anketave kanë identifikuar problemet kryesore me të cilat përballen kryesisht rinia dhe gratë. Pikërisht këto probleme u trajtuan nga kandidatët të cilët ofruan zgjidhjet përmes platformave të tyre. Në fillim ishte kandidatja e Partisë Demokratike Grida Duma e cila ofroi alternativën e saj dhe të forcës politike që përfaqëson. Po jemi sot në një realitet që në fakt qyteti Durrësit, bashkia e madhe e Durrësit tashmë, kërkon shumë nga energjia jone për bashkën. Unë besoj ke filozofia e më të mirit. Kështu e kam menduar në jetë dhe kështu duhet të jetë. Filozofia e më të mirit. Jam shumë apasionuar pas biografive. Lexoj shumë biografi. Mendoj fort që historia e vogël e secilit ka brenda një kimi të së madhes. Do me thënë, po të dim të lexojmë shenjat, e kuptojmë se ku do na shkoj ajo që është destini ynë. Një grua gjigande e madhe, që sigurisht nuk është çështje modeli, se sa herë që i përmend të mdhenjtë thonë ka model. Jo, nuk e ka model, po duhet marrim më të mirën, se s'mund ta ke model Elizabethën anglisë, arri dot. Nuk e arrit dot as për trashëgimi, nuk e arrim dot as për performim, as për asgjë tjetër. Por Elizabetha thoshte një gjë në atë shkrimet e veta. Kam vetëm një pyetje për veten. Dhe kjo pyetje është, a do di un që pasardhësia ime dhe keni parasysh historinë gjaksore të trashëgimisë? Që pasartë se stime t'i shtroj tapetin e kuq, kur ajo t'vi, duke pranuar që është më e mirë se unë. Pastaj stepem, thot, e filloj dhe mendoj, po ta bëja unë këtë, ajo s'do mund të më zëvëndëson të mua. Kështu që historia e më të mirit fillon dhe vazhdon dhe mbaron me konkurencë, me luftë, me mos përkullje. Edhe atëherë kur ne e dim që duhet hapim derën për më të mirën dhe ajo është aty, është luftë dhe mos përkullje. Ndërkohë në seancën e dytë, kandidati i Partisë Socialiste Vangjush Dako foli rreth asaj që platforma e tij ofron për problemet e trajtuara. Për nxënësit që janë fitues olimpiadash, ne shpërndajmë këtë shpërblim financiar për secilin prej këtyre nxënësve. Nuk i përzgjedhim ne si bashki, përzgjedhjen e bëjmë vetë shkollat me drejtorinë arsimore, ne vetëm japim këtë faturë financiare me idenë për t'i mbështetur nxënësit, për mbështetur ata të cilët mësojnë dhe për patëm një stimul ndime dhe për familjet e veta. Për sa i përket problemit të pjesëmarrjes të të rinjve në Qytet Bashkiak, nuk është detyrë kryetarit të bashkisë. Qytet Bashkiak i përzgjedhin partitë politike. Partitë politike përzgjedhin antarët e Qytetit Bashkiak dhe pasaj mund fitosh. Mosha ka ardhur me thëmë drejtën drejt rinisë. Pra, më përpare kësi dhe bashkë ka qenë shumë plakur, edhe në këtë këshillë që kemi këtë radhë, mosha mesatare ka ardhur drejt rinisë. Vlen për të theksuar, pjesëmarrja 50% e grave, që është një sukses, një arritje shumë e madhe, dhe në momentin që 50% e grave marrin pjesë në këshillin bashkë, mundësia e femrave është më e madhe për gratë në moshë 3.